muzika, arti, janë ushqimi i shpirtit. Ndaj ata që kanë ushqyer shpirtin e qytetarëve të Gramshit ndër vite, kujtohen për herë me respekt. Ka nga ata artistë që kanë ardhur nga rrethe të tjera dhe kanë qëndruar për pak vite, por ka dhe të tjerë që kanë punuar e jetuar gjatë dhe pjesën më të madhe të kujtimeve të tyre e kanë këtu, në këtë qytet. Një prej tyre është dhe kompozitori mirë njohur Ndriçim Shani. Ndriçimi ka lindur në fshatin Bujarës të Elbasanit më 16 shkurt të vitit 1951 nga dy prindër të thjeshtë, Mihali e Bukuria, të cilët, bashkë me vëllezrit e motrën, kanë qenë mbështetja dhe dashuria e tij më e madhe. Ka ardhur në Gramsh në vitin 1975 dhe është larguar për në Tiranë në prill të vitit 1996. Këtu krijoi familjen e tij me mësuese Dudin, bije e këtij vendi. Këtu lindën dhe kaluan fëmirin të tre fëmijët e tyre, Manjola, Dorela dhe Endriti, të cilët kanë krijuar familje dhe janë bërë të suksesshëm në profesionet e tyre. Endriti është një nga kompozitorët e rinj më të mirë të vendit. Pas mbarimit të shkollës 8-vjeçare në vendlindje, Ndriçimi ka kryer shkollën e mesme të kulturës në Tiranë. Pastaj ka përfunduar studimet në Institutin e Lartë të Arteve, sot Universiteti i Arteve, për dirigjim. Për ta plotësuar më shumë kulturën e tij muzikore, pa shkëputje nga puna, në vitin 1987, pranë Akademisë së Arteve, ka kryer kursin pasuniversitar për kompozicion me kompozitorin e madh Çezg Zadeja. Kujtimet nga fëmiria, malli për shokët e shkollës së mesme dhe të universitetit, janë gjithmonë bashkudhëtar të jetës së tij. Emrat e shokëve të rinisë, midis tyre të kompozitorëve të mirënjohur Kol Susaj, Vakthi Sheme, Naim Gjoshi e tjerë, janë të pranishëm në çdo bisedë që bën me Çimin. Dhe sigurisht, ky respekt është i ndërsjellët. Ja si shprehet për të kompozitori Naim Gjoshi. Me Ndriçim Shanin jemi shok të hershëm e të kahershëm, të thoja. Jemi shok qysh në vitin e parë të shkollës së mesme të kulturës në Tiranë. Kemi qenë bashkë atje, bashkë pastaj edhe në Akademinë e Arteve, që atëherë quhej konservator. Pastaj secili ka shkuar në punën e tij sipas emërimeve që na bën atëherë. Por ne asnjëherë nuk e shkëputëm miqësinë dhe shijërinë bashkë. Ndriçim Shani është një shok me një shpirt shumë të pastër, shumë të bardh, është një njeri me shumë dinjitet, një shok e mik i fjalës, i besës, një njeri këndshëm, i dashur shumë, me një humor spontan, me të papritura shumë të bukura. Nëse rrin tavolin me Ndriçim Shanin, që t'jenë pranishëm aty edhe njerëz të tjerë, ai është patjetër lezeti i tavolinës. Ndriçim Shani është një muzikant dinjitoz, shumë profesionist, autor këngësh, i prirur më shumë drejt veprave simfonike. Më vjen mirë që profesorin e tij e ka tashiguar tek i biri, Endri, që është një djalë, një kompozitor shumë i talentuar, dhe është në një rrugë shumë të mbarë, do thoja, që nuk ngjan me ata krijues të tij sot që po krijojnë muzikën globale. Prej vitesh jemi takuar bashkë me Ndriçimin, por kohët e fundit takohemi më shpesh. Ai vjen në Elbasan, më telefonon, shkojmë në Tiranë, telefonoj, takohemi, pim kafe, bëjmë llafe, flasim për muzikën, flasim për peshkimin, për gjyetin. Ai kohët e ka, ai zbët peshkatar me zotin se unë, po. Unë dua t'i uroj miku tim të dashur edhe 100 vite të tjera të lumtura bashkë me familjen e tij. Dhe më vjen mirë, më vjen shumë mirë që Gramshi ja feston ditëlindjen të kompozitorit të ndritur.
edhe këti mikot tim të çmuar. Urime ndërqim, dhe lindjen, ta gëzosh edhe 100 vite të tjera dure. Në vitin 1975, ndriçimi është emëruar në shtëpinë e kulturës në Gramsh, qytet që në atë kohë kishte një jetë alarmishme artistike dhe në shumë veprimtari kombëtare kishte arritur të vlerësoi me flamur e çmime të para. Kjo, në saj të punës që ishte bërë veçanërisht nga mjeshtri Aladin Topçiu, po dhe nga specialistët e tjerë të kulturës në ato vite. Pra, falë dhe atmosferës shumë të mirë që gjeti në Gramsh, a ju përfshi me njëherë në punë për të organizuar veprimtari të bukura artistike, si dhe për të krijuar këngë të bukura. Për afro 20 vite, ka punuar në Gramsh si dirigent i korit të ansambleve amatore dhe si udhëheqës artistik i shumë festivaleve dhe veprimtarive të rëndësishme muzikore, për të rritur, po dhe për fëmijë që organizonte shtëpia e pionerit, sot Qendra Kulturore e Fëmijëve Adem Hoxha. Ka kompozuar këngë pothuajse për afro 25 festivale fëmijësh në Gramsh dhe pjesa më e madhe prej tyre është vlerësuar me çmime. Këngët e tij kanë muzikalitet, janë festive, kanë fabula të spikatura për botën e fëmijëve dhe janë të pëlqyera prej kësaj grup moshe. Bashkëpunëtorët kryesorë si tekst shkrues të këngëve të tij kanë qenë Ilija Nikolla, Vangjush Saro e Jaub Zenuni, po dhe të tjerë më pas si Besim Elezi, Pozaet Qose e tjerë. Gjithashtu, ka muzikuar dhe poezi të botuara nga autor të mirë njohur shqiptar. Tre këngë të tij, Gol apo jo, Dil të kapa dhe Do të bëhem baterist, kënduar në festivalet e fëmijëve 1994-1996, i ka kënduar i biri, Endriti, i cili në ato vite në Gramsh ishte i vogël. Pikërisht, këtu e ka filluar karrierën e tij muzikore dhe kjo, padyshim, ka ndikuar në ecurinë e udhës së tij të muzikës e të kompozicionit. Unë kam lindur me muzikë dhe jam rritur me muzikë, falë babajt tim. A i ka kontribuar në mua që në familji, duke kënduar disa për këngëve të ti, gjithashtu ka kontribuar në mua të rritësha profesionalisht në liceun artistik si kitarist, pastaj në Akademi në Ardheve si kompozitore, duke realizuar edhe një nga ndrët e ti të më bënte si vete e vetë. Si baba, pa tjetër, shumë i mirë është të rëgua, së më ka rraur ku, vetëm më pizkon të i shumë. Jo, vërtet, është, jo vetëm baba shumë i mirë, po është shumë i dashur, e një gjysh shumë i mirë. Du shumë babi. Të gjitha ta që kanë punuar me ndriçimin, kolega po amator, e vlerësojnë si një drejtues të talentuar dhe energjik në realizimin dhe drejtimin e koncerteve, festivaleve apo çdo lloj veprimtarie muzikore që organizohej në Gramsh apo dhe jashtë tij në konkurime kombëtare. Në Gramsh, që prej vitit 1977, janë organizuar Festivali i Muzikës së Lehtë dhe Anketa Muzikore me krijimtari të re të muzikantëve dhe letrarëve që punonin në këtë rreth, po dhe me krijimtari të ardhur nga kompozitorët dhe poetët më të mirë të vendit. Ndriçim Shani jo vetëm ishte protagonisti tyre, sepse dirigjonte korin e orkestrën, po paraqiste në to edhe krijimtari të bukur, plot të ritëm e muzikalitet. Krijimtaria muzikore e Ndriçim Shanit është e shumtë dhe e larmishme. Ka kompozuar këngë të muzikës së lehtë e për të rritur, këngë të muzikës së re popullore, muzikë për koreografi, muzikë për teatr kukullash, romanca vokale si dhe shumë vepra simfonike, disa prej të cilave janë interpretuar në veprimtari të rëndësishme kombëtare, ku është vlerësuar dhe me çmime. Jo pak herë, me vepra të këtij karakteri, ai ka marrë pjesë në koncerte të rëndësishme, renditur krahas kompozitorëve më të mëdhenj shqiptar, si Çesk Zadeja, Kozma Lara, Fehmi Ibrahimi, Aleksandër Peçi, Shpëtim Kushta, Vasotole e tjerë.
Disa prej veprave të ti sot janë në fondin e art të radio-televizionit shqiptar, sepse janë vënë në skenë nga mjeshtrat e mëdhenj të muzikës shqiptare, si nga artisti merituar e mjeshtri i madh Ferdinand Deda, nga Jetmir Barbulushi, Eno Koço, artisti merituar e tjerë. Në shkurt të vitit 1990, ka organizuar një koncert recital me një pjesë të krijimtarisë së tij muzikore, vokale e instrumentale. Ka realizuar dy koncerte të cilat janë incizuar dhe filmuar nga Radio Televizioni Shqiptar, ku njëri titulloi Mal me këngë zemrat tona dhe kishte në program kryesisht këngë të muzikës së re gramshjote. Vajzave dhe djemve të talentuar të gramshit, emrat e të cilve janë shumë, por do të veçoja Bashkim Benin, sepse ka kënduar shumë këngë të ndriçimit në koncerte e festivale të ndryshme, për nga vokali dhe interpretimi, afronin me këngëtarët profesionist dhe mjeshtri kishte dëshirë të mësonte këngë të reja, qofshin ato të muzikës së lehtë apo të muzikës së re popullore, të cilat i ka kompozuar me shumë dashuri e profesionalizëm, duke u mbështetur tek tradita jonë. Arriti ta njoh mirë folklorin e rrethit ton dhe ka krijuar jo pak këngë popullore qytetare. Madje, folklori ynë, si që pohon edhe vetë në intervistën e më poshtme, ka qenë frymëzim për të dhe në krijimin e muzikës simfonike. Folklori i trevës së Gramshit është një pasuri e madhe kombëtare. Dallohet për stilin polifonik, mënyra të kënduarit dhe të kërsyrit është në polifonin toska të zërsh, marës, këthyse, iso. Ritmika dhe melodika e këtyre materialve muzikore është shumë e pasur. Shumë studius të folklorit arbresh, gjerman, suedez kanë vlerësuar të ndëllimin original këtyre këngëve dhe materiale muzikore, pa ndikime të tjera orientale. Shumë kompozitor dhe krijues të rrethit dhe të tjerë profesionistë i kanë shfrytzuar këto materiale dhe kanë krijuar vepra madhështore në ato simfonike dhe koncertale. Edhe ne si krijues të Gramshit jemi përpjekur që këto motive t'i paraqesim në aktivitetet tona, si ato koncertale dhe në festivale të ndryshme. Duke u mbështetur në këto motive më të mira, kemi krijuar dhe këngën e re qytetarë të Gramshit. Pra, modelet kryesore të këngës dhe vallës gramshote janë pasqyruar edhe në krijimtari. Pra, kemi krijuar muzikën e re shqiptare të Gramshit, muzikën e këngën e kultivuar. Edhe në muzikën orkestrale dhe atë koncertale, të gjithë i kemi shfrytzuar këto motive. Unë i kam shfrytzuar në muzikën time dhe kam bashkëpunuar me artistë të mëdhenj të muzikës shqiptare si Ferdinand Deda, Eno Koço, Jetmir Barbulushi. Dhe ritmika dhe melodika e këtyre motiveve të bukura gramshote ndihet edhe në veprat e mia. Pra, ju uroj të gjithë dhe krijuesit që të mbështesin dhe në krijimtarinë e tyre këto motive dhe t'i pasqyrojnë në veprat e tyre, të mbajnë edhe traditën për krijimin e këngës së re gramshote. Jeta e ndriçim shanit është e shkrirë në muzikë, në tinguj pa fund që kanë zbukuruar jetën e qindra mira njerëzve dhe është e pa mundur të apërmbledhësh dot në një minutash të shkurtër. Jeton për ditë e në çdo çast me muzikën, i e pasaj shpirt dhe ushqen shpirtin e ti. Gramshin nuk e arron asnjëherë, sepse këtu ka lindur pjesa më e madhe e krijimtarisë së ti. Po as bijt e këti qyteti, bashkëpuntorët dhe shokët e ti të punës ndër vite, këngëtarët e sidomos ata që kanë kënduar këngët e ti, nuk e harrojnë, po e kujtojnë me mallë. Në respekt të kontributit që mjeshtri Shani ka dhënë për kulturën e Gramshit, i urojmë të gëzoj dhe shumë vite të tjera jetë dhe me muzikë për herë të bukur. Yes.
kundërore të komilëve Ade Moxha, në ndrejtimin e Endrit Çani. Kënga ka qenë pjesëmarrëse në festivalin e komilëve në Tiranë, e këtuar nga Endrit Çani dhe Peki Gjani. Ti, të kapa, këngë loj me tekst e Egi Shqiponis, të cilë të da këndoj ka tekst i komilëve. Është këtuar për të parë ka Endrit Çani në festivalin e shkës kundërore të komilëve në Vranqë, në vitin 1998. Thank you.
Oh,
Thank you.
Thank you.
Para një javë, isha në Grash. A kuptoa për fjasë? Ok, shumë mirë. Para një javë, isha në Grash edhe po vakanci të takoj edhe kryetarin e bashkisë, që dhe janë taqe. Edhe në bisedë e sipër po flisim për Kosovë, për Shqipërinë, për punën, për përgjithësi. Edhe më tha që e pëlqen shumë Prizrenin edhe është qyteti që e viziton shpesh. Tani unë nuk kam mundësi ta qoj me tren për Prizren, po do ta qoj me kam. Ti që përshëndesim edhe falenderoj ju shumë i qartë për që pushtetin që ka dhënë këtij eventi. Faleminderit. Kurse juve, po, nuk do të dim serioz, a? Edhe mund të kërcej në tullë dhe një nga pashtë. Ok, i shojnë. Me koreografi të koreografit Elito Brahimi dhe orkestrim të Edrit Shani.
Thank you.
falenderimin shkon për ndërqimin. Shani, në shkime e këtë një, e i koncert të sotëm, që falenderimin për kontributit të falenderimin për vjetët të nërën që vjetën në rëndërën. Në rrasin e, apësisht të vjetori tuaj, që një bashkës granë, që në dhe këtë numër 78, dhe këtë 26.21, dhe dosin, i apë të titullin që vjetarën dhejnë, zotët, në rëndërën, dhe për ruajtjen e vlerave më të mira të trashëgimisë së tonë kulturore. Shumë faleminderit juve, shumë faleminderit familjes Shane, shumë faleminderit artistëve për këtë që na dhanë. Të gjithë jeni mrekullueshëm. Faleminderit të gjithëve. Të shkruajmë si. Ata janë mbështisë zoti Gjergj Kaçi, që ka qenë organizatori kryesor i Teatrit të Vjetër. Gjithë stafin e ri, shimë në bashkëja, falenderoj shumë qendra kulturore, Palatin Kulturës, qendra kulturore të fëmijëve, gjithë artistët e Graçit të talentuar, ku unë ka punuar gati 23 vjet. Falenderoj artistët e mi, Gjergj Kaçi, Armando Foglio, e Tata Tini. Falenderoj pianistët, pianistin e talentuar, Ardi, edhe violinistin, Eni, Papa Dimitri, për të mund të rrëgjën në kushën Ardi dhe për përshetin të gjithë talentet e Gramsci të falenderoj. Falenderoj.